Një vit më parë, pas ardhës i Enver Hoxhës, Ramiz Alia ka dhënë intervistën e tij të fundit televizive për gazetarin Alfred Peza. Në 2 orë bisedë, Alia ka rrëfyer të gjithë jetën e tij, marrëdhëniet me ish-drejtuesit e shtetit, por edhe me emrat të njohur që kanë qeverisur Shqipërinë pas viteve 90. Edhe pse ka mbrojtur idenë e tij për komunizmin në Shqipëri, Alia ka pranuar edhe një sër gabimesh që bëri sistemi në vendin tonë. Ndalimin e fesë e konsideroni gabim? Ndalimi i fesë ishte gabim, nuk ka dyshim. Po ishte një nxitim i joni, kupton? Luftën e klasave e konsideroni gabim? Lufta e klasave vetë nuk ishte gabim si luft klasave. Por nga mënyra se si u zhvilluar? Mënyra se si e zhvilluar ka patur gabime. Izolimi i vendit ton, kupton, është pa dyshim edhe ajo mund të quhet një gabim i joni, kupton? Nuk është merit. Alia ka njohur për herë të parë jo vetëm arritje, por edhe gabime të Enver Hoxhës. Mund t'i thoni një herë një të keqe Enver Hoxhës? Po, e keqja e Enver Hoxhës është kjo, kupton, që Shqipëria nuk i realizoi të gjitha ato synime që kishte vetë Enver Hoxha. Dhe kjo, për fajin, e Enver Hoxhës edhe timen dhe të gjithë ne që ishim në krye. Ishu dhe isi i shqiptarve ka rrëfyer se si nisi Sali Berishën në negociata me studentët e dhjetorit dhe ndryshimin e tij pa kohë më vonë. E thira, Saliu, me Saliu kam bërë muhabet as 2 minuta jo. I thash, të lutem shumë, me që do të shkosh ke studentët, i thuë nga ana ime vetëm këte që unë nuk vajta sot, për këtë arsye, sepse ata nuk vanë, në qovë se ata nesër shkojnë në shkollë, unë vetë mas ditët e kata. Pas kësa jeni takuar vetëm pastaj si kundështar politik? Pastaj e kam takuar si kryetari Partisë Demokratike. Bile, pas 2 ditë që e mora vesh që me 12 u kriju Partia Demokratike dhe mora vesh që ta dhe adeu. Dhe filloj pluralizmi në Shqipëri. Një vit para se të ndëron të jetë, Ramiz Alia ka preferuar të mos e përmbledh jetën e ti në një fjali të vetme. Nëse jetës tuaj do i vihe një diqitur, si do të dëshironi ju të ishte ajo diqitur? Nuk e kam menduar. E kam vështirë të them, kupton. Ti ve vetes një podium. Do ja rini të tjerëve t'ja vendosin. Ja le të tjerëve.